tutshme të dy ato kanë drejtuar vendin tonë. Dhe pakti 2008-s të PS-s me PD-s është ajo që ka pavuajm deri në ditët e fundit. Përsa i përket protestës, si përmbajmë asaj që thash pak më përpara. Vërtet ka një pjesë problematike të Partia Demokratike që kohë më përpara se të fillonte seria e protestave para bashkisë, u pretendua që të kishte protesta të mëdha dhe protesta e fundit që u bë në sheshin Skënderbej ishte vërtet mbreslënëse, por në basandaj duket që edhe ke Partia Demokratike ka zënë vend ajo që e thash pak më përpara. Ka një lloj dëshpërimi të madh, qoftë edhe ke njerëzit e politikës, po edhe ke publiku që çfarëdo proteste të bësh nuk është se ndryshon diçka. E para neve shikojmë që ka njerëz të cilët drejtojnë, që nga njerëzit që drejtojnë bashkitë tona dhe kanë qenë përballë çështjes sinqeratore vetë kryeministrin Rama, po dhe zyrtarë të tjerë që nuk e njohin pjesën e faljes ose të marrjes përgjegjësisë. Dhe në këtë sens, kur mungon realizimi i objektivit, atëherë çfarë mund të presësh nga opozita? Nuk mund ta ngarkosh kot me faj. Dhe kjo është shumë tashme edhe në publik. Po ta shikosh me kujdes, publiku ka një lloj apatie. E para vjen prej kushteve ekonomike, janë gjithmonë më të vështira. Ndërkohë që politikat që janë jo vetëm nuk po e spusin këtë lloj presioni ekonomik, po duket sikur nuk ka një lloj shpresë dhe çështja më e madhe është çështja e hemoragjisë të hemoragjisë humane, do të them. Dhe unë nuk shikoj që qoftë tek opozita të ketë një qasje reale për këtë. E para se është një problem jashtëzakonisht i madh, e dyta mendoj që është një problem ku do duhej në qovë se nuk do ishte për gjëtë tjetër që të dyja forcat politike të kishin një ide të paktën që të konvergonin me njëra tjetërën. Një gjithë